Gjithë sistemi edukimit sot është i fokusuar në një gjë të vetme, dhe kjo është njohuria. Problemi i madh me këtë gjë është pikërisht fakti se si njohuria po shvlerësohet çdo ditë e më shumë. Çfarë dua të them me njohuria po shvlerësohet? Teksa teknologjia po avancon dita ditës, pra aksesi në njohuri po bëhet aq i thjeshtë dhe aq i menjëhershëm, sa që njohuria është nuk është më diçka që vlen të idealizohet apo të përndiqet apo të luftohet për ta arritur atë. Njohuria është diçka e zakonshme, është diçka e cila është në dorën e të gjithë neve. Mjafton të shtypësh dy butone në celular dhe menjëherë do kesh akses në gjithë informacionin e botës. Pra, problemi me sistemin e edukimit sot është pikërisht ky, që ende mënyra si funksionon është ashtu siç ka qenë para 20 vitesh, 30 vitesh e më radh. Pse? Sepse njerëzit kanë frikë nga ndryshimi. Njerëzit kanë frikë nga e reja. Njerëzit kanë frikë të thonë, "Oh, po ky sistem nuk funksionon më." Njerëzit kanë frikë të kuptojnë dhe të pranojnë që gjërat nuk janë më siç kanë qenë dje. Dhe fatkeqësisht do na duhet edhe disa kohë për të kuptuar që mënyra e vjetër e edukimit nuk është më e aktuale në ditët e sotme.